Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve këtu në Alpo Televizion. Momenti se kur fillon sezoni i gripit dhe kur mbaron është i paparashikueshëm, kështu rekomandohet që njerëzit të bëjnë vaksinën e gripit. Ekspertët e ISHP-s tregojnë se cilat janë kategoritë kryesore që duhet të kryejnë këtë vaksinë, e cila është e domosdoshme në këtë stin. Momenti se kur fillon sezoni i gripit dhe kur mbaron është i paparashikueshëm. Kështu rekomandohet që njerëzit të bëjnë vaksinën e gripit. Eksperti i ISHP-s, Xhelo Brahimi, tregon se cilat janë kategoritë kryesore që duhet të kryejnë këtë vaksinë. Me ndryshimin e klimës, pacientët kanë filluar të paraqesin probleme me virozat, por ndryshe nga çdo vit tjetër, numri i pacientëve që paraqiten çdo ditë në spital mbetet i lartë. Mjeku epidemiolog pohon se në të gjitha qendrat shëndetësore është bërë tashmë shpërndarja e vaksinës kundër gripit dhe përveç stafit që është nënshtruar kësaj vaksine, edhe qytetarët apo grup moshat e fëmijëve të vegjël duhet të bëjnë vaksinën për të mbrojtur nga virusi. Sipas Brahimit, kjo vaksinë nuk shkakton asnjë problem tjetër për shëndetin. Kjo vaksinë mbron në radhë parë punojësin e shëndetësisë që është në kontakt përditshëm me të sëmurët me grip, vetë të sëmurët me grip, familjet e tyre dhe gratë shtatzana dhe fëmijët e tyre. Nuk ka asnjë lloj kontraindikacion. Vaksina e gripit është e sigurt, nuk shkakton grip dhe nuk ka asnjë komplikacion për aplikimin e këtij lloji virusi që ka kjo vaksinë. Përfitojnë të sëmurët kronik, të sëmurët kronik me sëmundje kardiovaskulare, me sëmundje pulmonare, të mushkërive, astëm bronkiale, të sëmurët me diabet, të sëmurët me sëmundje të veshkave, të sëmurët me sëmundje të mëlçisë dhe personat obez që janë mbi peshën normale të tyre. Vaksina aplikohet në qendrat shëndetësore dhe në të njësive administrative, si në qytet edhe në fshat. Dr. Xhelo Brahimi ju bën thirrje qytetarëve të vaksinohen sa më shpejt dhe të marrin të gjitha masat parandaluese për të shmangur prekje nga viruset e gripit. Sipas doktorit, viruset e gripit janë në ndryshim të vazhdueshëm, prandaj vaksinimi rekomandohet çdo vit. Në Shqipëri është rritur ndjeshëm numri i të prekurve nga ankthi. Statistikat të shumta tregojnë çdo ditë shifra të larta, kryesisht tek të rinjt. Psikiatrët thonë se rreziku më i madh vjen nga mos trajtimi i kësaj sëmundjeje. Në Shqipëri rritet ndjeshëm numri i personave të prekur nga ankthi dhe gjendje depresive. Psikiatria Ariana Reli thotë se vitet e fundit të vjetëre se është rritur numri i të rinjve që preken nga këto probleme. Me rritjen e numrit të njerëzve që vuajnë nga ankthi është bërë mundur që edhe informacionet në lidhje me të jenë më të detajuara. Por shpesh, komplekset kanë shtyrë të rinj të marrin trajtim pa u konsultuar, që sipas psikiatres mund të rezultojë tepër e rrezikshme. Ne shikojmë që rastet janë në rritje. Janë në rritje jo vetëm për shkak të ndërgjegjësimit, por edhe sepse në shoqërinë tonë ka disa faktor stresant që i quajmë neve, që i bëjnë njerëzit lehtësisht të ngacmueshëm në mënyrë që format e ankthit të shprehen nga forma nga më të ndryshme dhe të rrisin përqindjen e sëmundshmërisë. Vetë trajtimi i çdo problemi, e sidomos të problemeve që kanë lidhje me shëndetin mendor, është rësisht i gabuar, sepse ka një grup medikamentesh tek ne, të cilat krijojnë varësi në organizëm. Ankthi pengon mirë funksionimin e personit, e bën atë të paaft të zhvillojnë normalisht aktivitetet e tij të përditshme, atëherë ndërhyet me medikament. Ankthi në pjesën më të madhe të rasteve kurohet në mënyra alternative, por sigurisht ka dhe raste ku rekomandohet përdorimi i medikamenteve. Mbi faturimet e energjisë elektrike për qindra familje gjirokastrite janë në shifra të frikshme. Ato janë kthyer në makthin e këtyre të fundit. I tillë është rasti një 82 vjeçari nga Kordhoca, i cili jeton në një banesë një katëshe së bashku me bashkëshorten e tij dhe në muajin prill të vitit 2018, fatura e energjisë elektrike i ka ardhur plot 450.000 lekë të vjetra. Mbi faturimet e energjisë elektrike për familjet gjirokastrite janë në shifra të frikshme. Ato janë kthyer në makthin e këtyre të fundit. I tillë është rasti i 82 vjeçarit Asim Tule nga Kordhoca, i cili jeton në një banesë një katëshe së bashku me bashkëshorten e tij dhe në muajin prill të vitit 2018, fatura e energjisë elektrike
I ka ardhur plot 45.000 lekë të reja. Aso kohë moshuari u drejtua zyrave të OSHE-s, po përgjigjja sipas tij ishte se faturisti kishte bërë një gabim dhe për ta zgjidhur atë Hasimi t'u tha që të mos paguante deri në momentin që do t'i plotsojë shuma në muajt e në vijim. Edhe pse mori këtë përgjigje, Hasimi muajt pasardhës, siç shihet edhe në librez, ka paguar shumën që varion nga 3.000 lekë të reja deri në 4.000 lekë të reja. Ditën e djeshme, dy të moshuarve në Kordhoc i janë prerë dritat. Hasimi ju bën apel drejtuesve të OSHE-s që të mos penalizojnë atë dhe bashkëshorten e tij të sëmur për farin e vet atyre që nxjerrin faturat mujore. Merrën dietin të OSHE-s më kishin prerë dritat. Unë nuk isha atje. Era për të marrë ilaçet. Kur vetë atë gjegura kishikur. Më thotë grua që prerë dritat atje. Se s'kishin paguar. Vijun sot marrin 130.000 lekë i paguaj. Atje, se më thanë të përpash nga 2 muaj që të hapet të vinë dritat, kupton atje. Edhe u vi, atje, kur më thonë, mua thonë ke 900.000 lekë për të paguar. Për sa muaj? Për 6 muaj, që më thanë edhe për 6 muaj, atje. Për muaj për ke 451.000 lekë, sa lekë. Po pse muajt e tjerë kënë më pak, kupton, ajo vajtë 400.000 lekë. Ku harxhove? Vetëm për muajin prill 450.000 lekë. Vetëm për muaj për 400.000 lekë. Ju keni biznes apo keni shtëpi? Moj të thonë, unë në shtëpi ka më i shtëpi, një shtëpi një kaqe me 2 dhoma imi. Me kë jetoni? Me grua. Vetëm me gruan. Dhe keni harxuar 450.000 lekë. Po ku harxuar 450.000 lekë, moj? Edhe kush erdhi e pa? Kush erdhi e pa, moj? I paguaj njerëzit javeria? U e përgënë? Pse zëjnë atje muaj për muaj ta shikojnë? Pse vajti 450.000 lekë ai? Më thanë që është gabim pasaja, kupton? Po. Edhe do të lëmë, më tha mua, tha që do të lëmë, që ti plotësosh këto 450.000 lekët, kupton, me që kanë edhe, do të thomin edhe unë nga. Do të njoftojnë ata të paguaj lekë, kupton, që të plotësoj 450.000 lekë, kupton atje. Kur vinë djetin më thonë që do të prerë dritat. Edhe 450.000 lekë më bërna, bashkë me 450.000 lekë, më shtuan dhe kërat. Edhe të paguaj tani atë kamatën të atyre, që vetëm më thanë, domethënë që do rish, sa të plotësojnë këto, që është gabim thanë, se ka gjeni pa gabim, më thanë mua. Edhe vrash mi plasim. Edhe atje më thonë do t'i paguash, edhe kamatën edhe ato. Po ndryshëm në lidhen dritat. Ku e di drejtoni mua tani më? I ku ja shfajimi? Po të kishte për muaj, atë kishte ka paguar, se cilëra ndër sot kaq. Siç ka mua paguar dhe muajt e tjerë, vitet e tjera. Dua drejt në time. Metoda OSHE-s për mbifaturime është e njohur prej vitesh dhe ndodh për periudhat e fundit të vitit apo fillimin e vitit të ri, ku siç duket, institucioni në fjalë për të mbyllur boshllëqet ekonomike të ardhura nga mos aftësia në menaxhim, ju faturon qytetarëve të tilla fatura. Strategjia e ndjekur është e njëjtë si për familjet që nuk gjenden në Shqipëri, edhe për ata që jetojnë këtu, duke u mbifaturuar deri në shumat 400.000 lekë të vjetra në muaj. Një 57 vjeçar është gjetur i pajetë në Memalia, i viktima është Jorgo Gjoka, i cili është gjetur pajetë në banesën e tij në lagjen numër 4 në qytetin e Memaliajt. Ai jetonte i vetmuar prej disa vitesh pas divorcit me gruan. Një 57 vjeçar nga Memalia është gjetur i pajetë në banesën e tij. Policia ka identifikuar viktimën si Jorgo Gjoka, i cili prej kohësh jetonte i vetëm në banesë pas ndarjes nga bashkëshortja e tij. Mësohet se ai ka ndëruar jetë 3 ditë më parë, ndërsa trupi i pajeti 57 vjeçarit u gjet nga fqinjet të cilët njoftuan më pas policinë. Nuk dihen ende shkaqet e vdekjes së 57 vjeçarit, ndërkohë që policia ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë të ngjarjes së rëndë. Teksa në Shqipëri pensionet dhe pagat janë qesharake, në shtetin fqinj si në Itali do të jepet mbështetje financiare deri në 780 euro në muaj për çdo person që jeton me qera dhe pa burime të ardhurash. Teksa në Shqipëri pensionet dhe pagat janë qesharake, në shtetet fqinje si në Itali, mbështetja financiare do të jetë deri në 780 euro në muaj për çdo person që jeton me qera dhe pa burime të ardhurash. 150 euro nga kjo shumë duhet të përdoret për të paguar qiran ose kredin. E pa imagjinueshme se si në vendin ton, edhe ata që kanë nevojë etike janë të paaftë për punë apo trajtohen me ndihmë ekonomike, marrin nga shteti në muaj 5.000 apo 10.000 lekë të reja. Në Itali, ndihma është pjesë e paketës së reformave që qeveria italiane ka miratuar së fundi në lidhje me mirëqenien sociale. Pas këtij vendimi, kritikët thonë se masat janë të pashëndrueshme për gjendjen financiare të vendit, ndërkohë reformat në sistemin e pensioneve ishin premtime zgjedhore të lëvizjes Pesyje dhe Partisë Liga të ekstremit të djathtë. Kryeministri i vendit, Giuseppe Conte, u shpreh krenar për mbajtjen e premtimit të fushatës. Paketa tani duhet të miratohet nga parlamenti brenda 2 muajsh.
Ajo siguron mbështetje financiare për të varfrit dhe u lejon qytetarëve të dalin më herët në pension. Lëvizja 5 yjet ka bërë thirrje vazhdimisht për miratimin e një pakete të tillë ndihme. Kjo reformë do të përmirësojë cilësinë e jetës për 5 milionë italianë në vështirësi, ka thënë kreu i partisë Luigi Di Maio, ndërsa u zotua për themelimin e një shteti të ri të mirëqenies sociale në Itali. Paketa pritet të kushtoj qeverisë 7 miliard euro. Individët që kanë kursime prej mbi 6.000 eurosh nuk do të përfitojnë nga kjo skemë. Shembull ky që sigurisht duhet merret edhe nga qeveria shqiptare për t'ju ardhur në ndihmë personave që kërkojnë mbështetje financiare prej shtetit. Ndalimi i importit të automjeteve më të vjetra se 10 vjet duke filluar nga 2 dhjetori ka ndikuar ndjeshëm në frenimin e tyre që në muajin e parë të zbatimit të këtij ligji. Ndalimi i importit të automjeteve më të vjetra se sa 10 vjet duke filluar nga 2 dhjetori ka ndikuar ndjeshëm në frenimin e tyre që në muajin e parë të zbatimit të ligjit. Të dhënat zyrtare të publikuara nga dogana tregojnë se në dhjetor 2018 u importuan vetëm 1749 automjete të përdorura, një shifër shumë e ulët se mesatarja mujore, 3000 deri në 5000 automjete, që janë importuar mesatarisht në periudhën 2012-2018. Këtij niveli të ulët i parapriu importi i lartë në nëntor, përpara hyrjes në fuqi të ligjit. Të dhënat zyrtare tregojnë se në nëntor tregtarët nxituan të importonin automjete të përdorura te nevojave të tregut, teksa importi i tyre arriti në 7731, një nivel ky rekord. Edhe në tetor, kur ishte dhënë tashmë lajmi për masën që synonte uljen e ndotjes në mjedis, u importuan gati 5000 automjete të vjetra. Në total gjatë gjithë vitit 2018 janë importuar rreth 50.000 mjete të përdorura, me një rritje prej 11% në raport me vitin e përparshëm. Ky është niveli më i lartë që nga 2012 deri në 2013, kohë kur u konstatua rritje e importit të mjeteve të përdorura, pas heqjes së detyrimeve doganore. Nga 2 dhjetori 2018 ka hyrë në fuqi vendimi i Këshillit të Ministrave që ndalon importin e automjeteve që janë të përdorura më shumë se 10 vjet, duke ndikuar mesatarisht në 80% të totalit të importeve vjetore. Mjetet e reja që do të hyjnë do të përmbushin normën Euro 5, si për makinat ashtu dhe kamionët, ndërsa autoveturat e përdorura që përmbushin normën Euro 4 duhet të jenë prodhuar jo më shumë se 10 vjet para datës së regjistrimit të parë në Shqipëri. Për gjithë vitin 2018, importet e automjeteve të reja arritën në 2886, me një rritje minimale prej 30 automjetesh në krahasim me vitin e mëparshëm, sipas të dhënave të doganave, duke përbërë vetëm 5.5% të totalit të mjeteve që hyjnë në një vit. Të nderuar teleshikues, kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.